Po si mo, këta deputet, këta, unë nuk e di. Po t'isha unë, doktor Ali Mehmeti, ose Tomor Alizoti. Po janë njerëz, do me thënë unë kam respekt jashtë mase për këta, po nuk kanë forcë, mo. Nuk kanë forcë, nuk kanë, njerëzit i duan, e Tomor Alizotin, e doktor Ali Mehmetin, e me radhë të tjerët, po nuk duan, nuk kanë më fuqi, nuk dalin dot përpara, nuk thon dot fjalën e tyre. E di unë, nuk e thonë se do t'i thonë pasaj i pidhu, siç del direkt armike përjashtohesh. Edhe thot ai pasaj vari karca s'ka këtu thot. Po miro, kjo gjë e mirë është mo? Për zotin, jo pis. Kjo gjë e mirë është kjo që po ndodh. Kjo është tallje me demokratët mo, për zotin. Kjo është tallje me njerëzit. Kjo është tallje me njerëzit që kanë një jetë, për zotin. Kanë 16 vit në opozitë, e kupton ti? E tash i del ajo, jo thot ajo lera të mos e ngasmo këtë me Remin, se tash unë Aleksandr Gjoka me Remja. Unë asë një fare këtë ere parë që ja dëgjoj emrin, do më kujtovi Maqo Lakrorin e Vatos Nanos, po ceo kështu do vazhdojmë. Kështu të rim pushoni, jo pusho, po si pusho me të pushuar. Do më thënë ju e ndjeni sinqerisht që kjo është një situatë normale. Ju e ndjeni më vërtet, ju deputete, ju qarini demokrat. Ju e ndjeni që kjo është, do më thënë, demokratike. E ndjeni që kjo është një zgjidhje e mirë për të vazhduar neve nga fitjorja në fitjore. A e ndjeni mo? Po kjo është, po për zotin, po të dhëm shpirti mo. Dhe ajo që është demokrat, dhe ajo që është i djathtë, do të ngrerë zëri mo. Kushdo që është, kupton ti? Ore doktor Ali Mehmetin e duan njerëzit mo. Pa ju shko si u be tani. Ajo do ajo as ngrenë këtë dalin aty, kupton ose ku di unë tani. E Tomor Alizotin e kam gjanë, e kam shumë, nuk kam forcë mo. Pse nuk del mo Tomor Alizoti të kandidosh për kryetar të Partisë Demokratike? Pse nuk del mo ti doktor Ilir Ali Mehmeti? Se s'kini shpatulla, nuk kini shpatulla. Sepse po dolët, fluturoni fyshek, dini armik direkt. Po mirë tani kështu do vazhdojmë ne akoma për zotin e madh. Asnjë demokrat nuk e një me Remen, kjo është një tallje. Po, që i bëj gjithë, po për zotin e madh, mo, valla, ja, unë bëj me Monicë tani, kupton? E janë vërtet këta, janë vërtet këta, e ndjenë vërtet këta. A e merre që këtë telefonin? Ynë. Mbyllma çik derën, mbyllma çik derën. Po si jo, për zotin e madh, do me thënë, a y që është demokrat, nuk, jo më demokrat, i djathtë mo, se këta kanë interesa mo. Të tërë këta deputetët, po ti pyesësh tek e tek, të tërë thonë skandal, që ndodh shu e që bëj shu, kupton? Po nuk e nxjerrin dot, nuk i hapin dot haptas, se janë të robëruar, se për atë rrogë që marrin aty ulin kokën, more vesh, more, edhe janë, po se kjo është situatë për të qeshur, kjo është për të tallur, mo zoti ma. Po kjo është gjyna, mo 16 vit në opozit, mo biri i nënës. E në vend nuk di unë tani, kupton ti, edhe të tërë rinë gati tu, asnjëri nuk flet, edhe ti të thuash një fjalë, ore nuk është situatë normale kjo. Pusho, pusho, tha njëri, pusho. Pusho se partia, si të pushoj, që më plasi të pyta ma që të pushoj më. Po e di, po ajo që është demokrat e i djathtë, i dhem shpirti mo. Edhe do që shka situatë qesharake, që ajo tallje me popullin demokrat mo. Po për zotin e madh mo. Po kjo është tallje me popullin demokrat. Si do vem ne kështu mo? Si do vem ne këtu duhet 2026 duhet bërë një analizë e duhet nxjerrë gjërat tamam që të ecësh për 2027 dhe për 2029 mo. Unë nuk kam asgjë me Meremen, ore. Nuk kam i asgjë, unë as e kam idenë se kush Meremja. Fare, unë edhe pa që dëgjoj si emër, për.